edhe një fakt duhet ta kemi parasysh. Nuk është në sytë e botës Serbia si vitin 99. Nuk është fatkeqësisht as ne jemi si vitin 99. Edhe neve na shohin pak më të rritur, pra kërkojnë prej neve pak përgjegjësi më të lartë. Dhe po e quajmë, ka historian që oni kuptoi thënë luftën e parë botërore Franca ka qenë partnerë me Serbinë, po e vërtetë. Po 99 ka qenë me ne. Dhe ne duhet punojmë që me rrit atë partneritet. Ne nuk guxojmë dikën që na duhet. Po luftën e dytë, po ne e bombardoi 99. Dhe po edhe Greqia ka marrë pjesë dhe Italia. Dhe ne duhet jemi ata që themi ne jemi mirë njerëz të rjetë, do të arrijmë partneritetin. Edhe kur dikush thotë që neve na lëndon pak egon, na lëndon pak dorë edhe interesin kombëtar. Ne duhet punojmë me partneritet, jo duke i dhënë. Ne nuk mund të punojmë për zonë shëbën duke ofenduar shëbën. Nuk mund të punojmë me perëndimin duke ofenduar perëndimin. Ne duhet punojmë me ta duke i bindë që ne jemi në rrugën tonë, drejtën tonë, dhe në anën tjetër ne jemi viktimë. Ne jemi ata që kemë nevojë për ndihmë. Unë po e them prapë, edhe me u bë Kosova me bombë atomike, prapë unë me qenë udhëheqës i Kosovës e ruaj partneritet me Shqipërinë dhe perëndimin. A mund të rrezikohet ose si mund të rrezikohet ky partneritet? Ne kemi dëgjuar prapë përfaqësues të lartë, përfshirë edhe ambasadorin, edhe nga State Department, se po thonë është lëkundur partneriteti me qeverinë e Kosovës. Dhe ka dilema, ju e that, ndjenja antiperëndimore, ka dilema dhe atje se mirë ku përqendron populli, a janë duke na parë si partner, apo kanë dështime? Shikoni, e para, qeveria përfaqëson popullin. Unë i mirë kuptoj ata dhe ende po na marrin me të mirë duke thonë qeveria ndryshe, po jo, qeveria është ajo që përfaqëson popullin. Dhe duhet ta kemi parasysh, kurse ka mirë dikush i jashtë me qeverinë, mbrenda ne të kanë çështë, opozit, pozit. Kurse ka dikush mirë i jashtë me qeverinë time, se ka mirë as me mua. As me popullin tim, do unë duhet ta korrektoj. E para raporti me qeverinë, e dyta qeveria me ata. Pa mos mendon dikush që e ke keq me administratën e Biden, e ke mirë me amerikant. Jo, se ata janë vendimtarës. Ata janë ngrisin dorën, ata janë e marrin vendimin. Ata janë Amerika. Ata janë Amerika. Amerika politikë. Dhe kur fol me Amerikë, bile edhe me ambasadorin e tyre, lëmo me instanca më të larta. E dyta po ashtu që duhet them, ne duhet jemi të kujdesshëm, sidomos qeveria. Ne mund të ngrisim dosht normale, që njerëzit në momente të caktuara për qëllime, qoftë ideologjike, nga një herë qëllime po e quaj edhe kombëtare, që mund të jenë racionale, nga një herë për qëllime religjioze, që mund të jenë po ashtu racionale për dikën, ne mund të ngrisim ndjenjat tona, pritjet tona më shumë se sa kapacitetin. Pastaj ndodh dëshpërimi. Nuk është turp mi thon njerëzve ton, ne jemi populli më i mirë në botë. Por ne për me qenë më i mirë në botë, me tregu veten na vjen në partneritet. Nuk është turp unë me thon që po vjen mi qenë 100 kg, po duhet me ndihmu tek mi qenë se vetëm mi qenë. Dhe kjo nuk është vetëm për ne, edhe shtetet më të fuqishme në botë. Është në rastin e Ukrainës. 54 milion banor, po ka nevojë për ndihmë. Ne më thon kush do të bëhet? Veçanti ne që kemi një armik, po që fatkeqësisht janë armik. Që e kemi në kufi, që e kemi të rjetën, s'mundëm edhe me shkuni deri në Nish, të mulla ku që prapë Serbia ka me namet. Prapë kufi me ta do t'i. Kufi me ta, dhe ne këtë balansë, po e që në mardhoni ndërkomtore që qëtë simetri, ose nëse dhe me bua simetri. Simetri është pështim njërë me tja, simetri me përëndimin, ne levizim qështjen. Kështu që ne duhet të arrujmë partnerit.